që perimërimit të drejtorit të ri sportiv të vllaznisë Turku të Engin Firat në adresë të tij ka patur një pak sulme fillimisht për kërkesat financiare, më pas për mungesën e arritjes së akordit e së fundmi dhe për mungesën e licencës së drejtorit sportiv që mund ta pengojë atë të kryejë funksionin e tij. Megjithëse ka qenë vetë klubi Vllaznia që ka sqaruar gjithçka në lidhje me këtë çështje përmes një komunikate përshtyp. Bëhet e ditur se Firat ka të gjitha licencat dhe trajnimet e duhura për të kryer këtë funksion. KF Vllaznia konstaton se që prej momentit të emërimit të Engin Firat në postin e drejtorit sportiv, në adresë të tij ka patur sulme nga më të ndryshmet, më së fundi në media pretendon se nuk ka licencën e duhur për të kryer këtë funksion. KF Vllaznia bën të ditur se që përpara zyrtarizimit të tij në këtë post, ka komunikuar me FSHF-n prej së cilës ka marrë konfirmimin se me licencat që Firat disponon ka të drejtë të kryer funksionin e drejtorit sportiv, licenca dhe kualifikime që disponon, dhe që KF Vllaznia i ka bërë publike në momentin e emërimit të tij, ja bën të mundur kryerje të gjitha detyrave që përfshin ky post, duke futur këtu menaxhimin sportiv të klubit, hartimin e politikave sportive, drejtimin e akademisë, madje edhe futjen e llomave të shveshjes për ndeshje zyrtare dhe pengesa vetëm është pamundësi për të qëndruar në pankinë gjatë zhvillimit të ndeshjeve zyrtare. Një gjë ti sigurisht nuk është e nevojshme sepse njeriu që qëndron në pankinë është trajneri. Në këtë rrethana KF Vllaznia kërkon nga ana mediave dhe gjithë opinionit sportiv mirë kuptim për të lejuar të vazhdojmë punën që kemi nisur, thuhet në komunikatën e klubit Vllaznia.